edhe në këtë ajt ju shoqëron emisioni Dëgjoj Erinin. Na dëgjoni në emisionin Dëgjoj Erinin. Në këtë emision mund të ndeshni musafir në studio, informacione të ndryshme, intervista të ndryshme, muzikë të zgjedhur. Mallkoj ditët që s'të kam ty pra. Çdo që mbaroj titullohet kënga dhe videoklipi që do të jetë premier në emisionin ton nga këngëtari Arbri Maliqi. Çdo që mbaroj koha ndalon. Kush është Arbri Maliqi? Sa vjeçar është? A është i dashuruar? Që sa kohë ka filluar që të merret në muzikë? Pse kënga e parë pikrisht Çdo që mbaroj? Dhe shumë pyetje të tjera mund t'i ndiqni në emisionin Dëgjoj Erinin. Çdo të ejt në fillim nga ora 22. Na dëgjoni, me ju, Diku dhe Baki, Dëgjoj Erinin. S'ki qam vet lutna, mësë i hen fel. Moj sheqer, kisha hongër dhe një her. Ram, këtë më vënd